unë besoj që nuk do të ketë kundërshtime, pasi është gjë më normale, në të kundërt do kishim shprehur një vullneti kundër marrëveshjes, por e përsëris nuk besoj se do të ketë reagime të tilla. Shpresojmë që të fillojmë punë sa më shpejt. Në Partinë Demokratike janë ngritur tashmë grupet që po shohin dhe po shqyrtojnë legjislacionin lidhur me këto dy çështje. Shpresoj që të kemi dhe bashkëpunimin e maxhorancës dhe komisionet ecin shpejt. Nuk është diskutuar për kodin zgjedhor, u ngrit problemi i rregullores lidhur me përfaqësimin komisione, pasi siç e dini në kohën që ne nuk kemi qenë në parlament është bërë një ndryshim rregullore ku preket numri i përfaqësimit të opozitës në komisione, megjithatë do ta shqyrtojmë më konkretisht këtë vendim me qëllim që sigurisht ne do donim përfaqësim sa më të madh të opozitës, por me që rregulloria thotë se ky përfaqësim komisione duhet të jetë sipas raporteve në parlament, nuk kemi kundërshtim, vetëm duam që kjo pikë rregullore të zbatohet dhe jo duke u përpjekur të rregullojnë këtë çështje ta bëjmë më keq. Duke pas parasysh që edhe reforma ndërsi është një çështje madhore sot, i kemi kërkuar maxhorancës që jo vetëm për këtë, por edhe për ato projektligje që janë parashikuar në kalendar, siç është për shembull një projektligj për ndryshimin e ligjit të pushtetit lokal, që kërkon 8/5, edhe për këtë projektligje pra të ulemi dhe të diskutojmë në frymën e marrëveshjes që kërkon që këto raste të kemi konsensus midis forcave politike.